të këndshme, deri në këto momente, zbashmë e kolegët, e në pjesën e fundit do shëqroni me mua Gonxhi Gërxhaliu. Vetëm pas pak vjen në studio, eftuara ime e parë është Barda Uka nga Dem Sport apo Demokraci, përmes sportit organizohet që ka për qëllim të ofrojë iniciativa për zhvillim të qëndrueshëm të vendit përmes promovimit të rolit të sportit në shoqërinë tonë. Do të pasoj dhe loja shpërblyese ku dhe sot do të ndajmë shpërblime për telefonuesit tonë dhe shikuesit tonë, se dhe përmbyllim këtë 30 minutësh me parashikimin e motit, por e nisim me Bardhën të cilën e kemi duke na pritur në pjesën tjetër të studios. Bardha, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë si gjeta. Kënaqësi që të kemi, edhe gjithashtor. Më shumë kënaqësi që të flasim për sport, edhe jo vetëm për një kategori sportit, jo vetëm për një fush, por në përgjithësi për sportin, si dhe zhvillimin e sportit, zhvillimin e aktiviteteve, promovimin në shoqërinë tonë, sepse sigurisht ka një rol shumë të madh apo jo. Patjetër, patjetër. Ndoshta shumë shkurt kisha treguar vetëm pak për organizatën tonë. Sigurisht. Organizata Dem Sport, Demokraci përmes sportit, është themeluar në vitin 2020. Jemi organizuar të cila punojmë në ofrim të iniciativa për zhvillim të qëndrushëm, të cilat kam për qëllim e promovu rolin e sportit në shoqëri, ndërlidhjen e rolit të sportit me sektore të tjera, si që janë sektori shëndetësis, sektori arsimis, sektori ekonomis, si dhe ideja jonë është që të transformojmë shrydzimin e sportit vetëm për medalje, po të promovojmë dështa për benefite shumë të mdoja të shoqërisë tonë. Kjo është misioni dhe kusi i punës tonë si organizohet, tu marë parasysh se sporti në Kosovë, si do mos ka rol shumë të madhë. Na jemi të interesu me ndryshu dhe me përmirësu situatën brenda sportit dhe pastaj me ndërlidhe me sektorët të tjera. Së është dashtë një organizohet e tilë, sa kemi nevoj që të promovojmë sa më shumë sportin në vend? Sporti në Kosovë ka kalu kështu në fazat të ndryshme të tranzicionit. Ajo që jemi shumë të lumtur të themi tash është që ne jemi shtet që kemi medalje olimpike dhe ato i kemi nga gratë, për cilën jemi shumë krenuar që i kemi ato. Por nëse fokusohemi në aspektet brenda sportit, pra ato që ka ndodhur në aktivitetin e përditshëm, ka probleme të shumta. Ka probleme të cilat nuk adresohen, qoftë për shkak të mungesës së ndonjë strategji apo kornizë ligjore, qoftë edhe për shkak të mungesës së vullnetit dhe hapësirave të ndryshme të cilat ekzistojnë brenda klubeve sportive. Nëse flasim pse duhet me ekzistu një organizat sportive që ndoshta e lun rolin e avokusit ose atyre që ju rinofër problemeve brenda sektorit sportit, sepse klubesit të tila janë të fokusume kryesisht në ngritjen e kapaciteteve dhe atletve të cilët janë të gatshëm për gara sportive. Për neve si organizat është me rëndësim ju ndimu edhe këtë në klubeve që me uzgjëru dhe me ingrit kapacitetet të tëre për tej fitoreve të cilat mundën me i pas pra qoftë në gara sportive të Kosovës apo jashtë vendit. Dhe ne këtë punë jemi të interesume me ndimu klubeve, me zhvillu, me pas programe të brendshme të cilat promovojnë barazin gjinore, të cilat ndimojnë vajzat dhe gratë me pas ma shumë përfshirje në sport, të cilat trajtohen barabart, njëci djemt në sportet të ndryshme, dhe në të njëtën kohë të cilat po ashtu ndihën të sigurta për me praktiku sportin qëfare dhe që ato zgjedhin. Kjo është brenda asaj që na e shohim që është shumë e rëndësi, pastaj më slasim që sportit do duhet të shërben të si atë ambient në cilin çdo person, pra çdo familjar, kish me u përfshi ose të paktën me qenë si shikus. Tash së voni e patëm një rast ku basketboli na tregoj, po. Na tregoj që dhuna është ende prezente, fatkesisht. Edhe si mund të ndihen familjarët apo të tjerët, një familje nëse shkon me pa një ndesh. Pa tjetër. Që është një situatë shumë e vështirë, edhe për mes asaj që përqohet në qoftë në ekran apo në rrjetet sociale, normalisht që e lën një shije shumë të keqe, nuk besoj që dikush mund të marrë guximin të shkojë me pa një ndeshje të basketbollit për një kohë, ndërsa të kalojë ajo trauma dhe frika që mund të ndodhë. Patjetër. E tillë. Nuk është vetëm basketbolli, ka edhe sportet e tjera, ndoshta edhe futbolli, shamjet që janë në stadion janë çështë normalizuar, sa nuk ka as reagim pastaj të njerëzve, prindrit që shkojnë me fëmijët e tyre janë i
ekspozojnë fëmijët ndaj të rriturve të cilët shohin, përdorin fjalor jo të duhen, ndoshta edhe janë të ekspozuar në pije alkolike, të cilat për fëmijët, le të themi deri në moshën 18 vjeçare nuk është dukuri e cila duhet me u promovu dhe me qenë prezent. Prandaj kjo është pjesë e krejt sistemit të edukimit, pra që duhet mu bu brenda sektorit të sportit. Po flasim për perspektivën ndoshta të edukimit jo formal, ku trajtohen tema të tilla, ku trajtohet ideja e dhunës, ideja e sjelljeve pozitive, vlerave të mira të cilat duhet me i përvetësu secili person që shkon në një ndeshje sportive. Pra nuk kemi të fol vetëm për atlet dhe trajner apo menaxher të klubeve, po çdo person që është i përfshirë në sektorin e sportit. Edhe për tifozët apo ata. Patjetër, patjetër për tifozët. Mirë, ku janë të shtira aktivitetet, sepse aktivitetet veç se kanë filluar, bashkëpunimet kanë filluar në disa komuna apo jo? Po, po. Ne kemi pas bashkëpunim me komunën e Prishtinës, ku kemi zhvilluar një program që ka të bëjë me edukimin për të drejtat e sportistëve, fakt edukimin për të drejtat e njerëzit. Qëllimi ka qenë që atletët, referët, trajnerët të ndryshëm të cilët janë të rinë në moshë, me qenë të informuar se çka do thotë të drejtat e njeriu dhe si mundet ajo më ndërlidh me sektorin e sportit. Pse kjo është më rëndësi? Sepse në Kosovë specifikisht ka mungesë të madhe të programeve edukative të cilat janë kanë në fokus edukimin për të drejtat e njeriu. Pra në sistemin e edukimit formal, në përshkolla, në orën e edukatës qytetare, na mësojmë konceptet e demokracisë, konceptet e të drejtave të njeriu, por në praktik na ngjecim aty sepse na nuk e kuptojmë. Teori dhe përmend, dikur fatkesisht harrohen, meqense që patjetër. Vendi jemi rritë edhe na dhe kemi mësuar shumë definicione, po. Po, edhe ideja është që mos me mësuar si definicione, po çka do thot në praktik, çka do thot nëse është një ngasmim seksual të ndodhë dhe si duhet me reagu. Këto janë vlera dhe sjellje të cilat duhet më përvicu përmes programeve të ndryshme. Pra, fatkesisht në disa prej shkollave ato faqeve që kalojnë. Atë se mendojnë që është ende tabu me diskutu, që për ngacmime seksuale, apo edhe për tjera gjëra që lidhen me jetën, me përdiqëmin, me njerion. Me njerion, e vërtet. Kjo është pra edhe qëllimi që programet edukative që kanë bëjmë drejtat e njerit, është me shudzu e para sportin si mjetë për edukim, që dhe thotë që për mes aktivitetit fizik, trajtohen temat të ndryshme sociale, të cilat janë metodologi inovative, janë shumë interaktive dhe kryesisht nëse punohet me fëmijë kanë sukses shumë të madh, sepse përvetësohen informatat mirë shumë atlet, dhe në të njëjtën kohë edhe me punu direkt me sektorin e sportit në këtë sistemin edukimit, çka do thotë se nëse flasim prej shoqënisë civile, organizatat e shoqënisë civile, kur i kanë thirrjet për programe të ndryshme, trajnime të ndryshme, atletët, sportistët, kryesisht janë të përjashtuar prej këtyre e thirrjeve dhe prandaj ekziston edhe gjendja ndoshta në sport në cilën kishim dashur me pas shumë më të mirë, ku drejtat e sportistave respektohen shumë më shumë dhe të njëjtën kohë edhe kërkohen shumë më shumë prej vetë sportistave. Pra kjo është njëna prej perspektivave dhe punën që e kemi bërë deri tash. Për momentin jemi duke implementuar një projekt shumë që unë për vete kam shumë për çef. Çka ka të veçantë ky projekt se po më duket që po i shohim në disa prej pamjeve mbrapa, projekti e ka emrin Gardianët e Barazis, financohet prej Fondacionit Kosovar për Shoqëni Civile, përmes programit EA. Ky projekt ka të bëjë me ndërgjegjësimin e gruave dhe vajzave për aktivitetin fizik dhe ndikimin që e ka në mirëqenjen e tyre. Ne jemi fokusuar në vajzat dhe gratë, por patjetër që kjo si temë duhet me u trajtuar për gjithë qytetarët e vendit. Ajo që është shumë e rëndësishme sik është që ky projekt pra ka identifikuar që Kosova, le të themi si vend, këtë temë nuk e ka trajtuar asnjëherë më herët. Dhe ne jemi shumë të lumtur që si organizohet e kemi iniciuar një diskutim publik, nëse hiç kur gjë tjetër, ku aktiviteti fizik trajtohet edhe po fillon të diskutohet si çështje prioritare. Kosova nuk ka një kornizë ligjore dhe një strategji në cilën e adreson aktivitetin fizik. Pra duhet me pas të qartë që nuk kemi të folë për aktivitet sportiv të klubeve, ato që ka ofrojnë klube të cilat janë kryesisht për qëllime garuese, po po flasim për aktivitet fizik në cilin çdo qytetar i vendit duhet me pas çësje dhe duhet me pas hapësirë për më përshirë. Ka të drejtë, është drejtë e çdo qytetarit të ketë një vend ku
të qasit aktiviteteve fizike, të ketë park, të ketë... Më pëlqen shumë që vërmen që është e drejt, e vërtet që është e drejt, por që në Kosovë nuk është ofrukja e drejt. Pastaj problemet është që në mungesë të strategjive nuk ka dhe programe profesionale që ofruon për moshat të ndryshme apo nevojat të ndryshme. Ideja krej këti projekti në fakt ka artë prej nënës tem, kura jo ka dal në penzion në vitin 2020, tash komendu që ka me bo kjo si një gru e cilja ka forës mundet me pas qasje pra në aktivitet fizik. Pre, pse duhet mu izolu të shpia edhe me prit për letemi në kulturën shqiptare diri sa të vjen koha me vdik. Pra kjo është mentaliteti fatkesisht. Ideja ka qenë... Qfar profesioni ka pas? No... Nona ka punu në Elektro-Kosovë fillimisht dhe pasaj është shëndru në Kec. Mendoa që më strastësisht ndo një fusht sportit. Jo, babi jam ka qenë sportiste dhe kjo ka qenë krejt qyshu në konfilu me u kyq në sportin e, në sport, sepse unë kom qenë në tuse atlete për para, dhe aj ka qenë kështu inisiatori dhe shtysi kryesori imi, por Nona jame tu jetu në një familje me sportista, aktivitetin fizik nuk e ka praktiku as njëherë sepse nuk ka pas hapsira, nuk ka pas programe, edhe kuptohet që programet e vetme ose hapsiren e vetme ka pas palestrat private. Pra ajo ka shku ndoshta në gym, në një fitness, por që nuk ka qenë diçka që asaj i ka interesu se që ka qenë atraktive. Prandaj ideja është që fillimisht me ngrit vëmendjen të aktiviteti fizik dhe rëndësin që ka aktiviteti fizik, në shëndetin fizik, në shëndetin mendor dhe në përgjithësi në mirëqenien e një familje. Nëse flasim për grup moshën e fëmijëve, për shembull, ne kemi analizu kurikulën bazë të arsimit para universitar. Edhe në shkollat fillore, pra cikli 1 deri në klasën e 9, ofrohen 2 orë në javë të edukatës fizike. E para këto 2 orë nuk janë të mjaftueshme, sepse janë vetëm 45 minuta nëse realizohen, pra 45 minuta, dhe si pas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të cilat i kanë disa norma, sa duhet një person me pas aktivitet fizik gjatë javës, për mirëmbajtje të shëndetit dhe parandalim të smundjeve, fëmijët në Kosovë nuk i përmbushin këto norma. Kjo është hapi i parë, pra si pas standardit i cili ekziston në një dokument zyrtar. E dyta pasaj implementimi hala ma shumë ka probleme dhe pengesa, sepse ora edukatës fizike në mas të madhe neglizhohet për rëndësin që ka dhe pastaj kualitetin e orës që duhet më ofru atë. Pa desh me përgjithsu, por kjo në fakt është problem që ne kemi identifiku dhe duhet me punu për me ndryshu, pra duhet me tentu me ndryshu realitetin, kur flasim pra për grupmoshën e fëmijëve. Ndërsa për të rriturit, nuk ka programe, nuk ka hapsira, vetëm të hapsira publike, të cila shrytëzohen, janë parqet ose ndoshta hapsirat ku ka mundësi me hec një person. Na kemi bo një hulumtim me 300 gra në komunën e Prishtinës, Ferizaj, Graçanicës dhe Prizrenit. Elme që antigrat janë shumë të diskriminuara në këtë rast, fatkecësht? Janë të diskriminuara për shkak të qasjes, të cila është ndaj grave, edhe për shkak të ndoshta mendësis që grat duhet me pas shumë obligime në punët e shtëpisë. Edhe kjo është në fakt rëzat të merren me veten e tyre dhe po. Fatkesisht në hulumtimin që kemi pas me 300 gra, ndër dy arsyet kryesore të cilat grat kanë thonë që nuk bojnë aktivitet fizik, edhe prej 300 grave kanë qenë 142 gra që kanë thonë që as nuk hecin, as nuk lëvizin fare, që është sa edhe një herë? 142 gjysma. Gjysma e këti grupi që na i kemi identifiku në 4 komuna, që nëse pasaj e analizojnë në nivel vendit, pa tjetër që numri është bukur brengosës. Po që ka nga tregon kjo është që grat, dy arsyet kryesore që i kanë identifiku pse nuk bëjnë aktivitet fizik, janë obligime ndaj familjes dhe obligime ndaj punët të shtëpis që nënkupton gatimi, fshirja dhe të tjera. Ska në kohë me një fjallë. Po, tash nuk e di nëse është çështje kohës, nuk e di nëse është çështje e vullnetit, apo nëse është çështje edhe ndërgjegjësimi që rëndësinë që duhet me pas aktiviteti fizik në jetën e tyre. Besoj që janë të trija bashkë. Të trija bashkë edhe unë pajtohem. Nuk për shumicën e tyre nuk është primare. Jo, nuk është primare. Në edukatën tonë. Nuk është vetëm për grat, ta kemi të qartë, aktiviteti fizik pra si çështja ashtu si që ceka në Kosovë nuk është trajtuar, pra nuk është trajtuar nga institucionet, po nuk është trajtuar as nga shoqënia civile apo qytetarët në përgjithësi. Ideja është që të gjithë duhemi me ndërmarr veprime në sektorët ku jemi për me ndryshu situatën, sepse aktiviteti fizik nuk është luks, nuk është mod diçka e cila bëhet vetëm për rekreacion, ajo është
është një bazë e nevojshme për mirëmbajtjen e shëndetit. Pra është diçka që neve na ndihmon me parandalu smundje kardiovaskulare, smundje të tjera të cilat ne si shoqëri në Kosovë jemi të vujt bajagi shumë. Dhe jemi të i nënvlerësu ndoshta ndikimin që e ka mungesa aktivitetit fizik. Prandaj dhe jemi shumë të lumtur që të paktën kemi fillu diskutimin, edhe na kemi pas diskutimin sepse për shoh fotografin këtu, kemi pas diskutimin e parë me komunën e Ferizaj, me cilin e kemi pa që kanë interes shumë të madh për me ndryshu situatën, edhe pra kjo është një temë e re e cila ju është prezantuar atyre. Që she kanë prit komuna, qoftë komuna Ferizaj, Prishtinës apo dy komuna tjera ku Graçanica dhe Prizreni. Të gjithë kanë qenë shumë të interesum për me gjetë një zgjidhje dhe të gjithë kanë qenë në mungesë të informatave se si mju qasë kësaj teme. E para, sepse nuk është trajtu as njerë, dhe e dyta, ndoshta në mungesë të kapacitete financiare brenda nivelit komunal, kanë më dyshjo ose hezitim se si mundën me reagu me një harë ose me bo ndryshime të shpejta. Për shembull, komuna e Ferizajit ka fillu një iniciativ për cilën ne jemi shumë të lumtur dhe shumë krenuar që kemi pas të paktën këtë ndikim. Sektori i rinis në komunën e Ferizajit kanë fillu një aktivitet me klubin e karates Lybetene, në cilën kanë ofru ushtrime të karates, si që përshirë në fotografi, për vajzat dhe grat. Kjo ka qenë një aktivitet që është organizu brenda një aktiviteti që kanë pas brenda komunës, por ajo që është e mirë është që klubi Lybetene ka vendos me ofru një orë në javë për grat, pa pages për me pas ushtrime të karates. Si pas OBSH-s, pra Organizatës Bërthore Shëndetësis, duhet të paktën dy herë në javë me pas aktivitet fizik në cilin ushtrimet janë të fokusume në ndërtim të muskujve. Sepse edhe gratë për shembull që kanë raportu në hulumtimin tonë 158 që kanë thonë që bojnë aktivitet fizik, shumica kanë qenë që e praktikojnë hecjen. Pra hecjen që e praktikojnë qoftë në baza javore, qoftë çdo ditë, por kjo nuk është mjaftueshme sepse nuk ndihmon në ndërtim të muskujve dhe zhvillimin e nyjeve ose çfarë do forme të tjetër të trupit. Pra duhet me pas shumë e rëndësishme kuptu që aktiviteti fizik nuk nënkupton vetëm hecje, nuk nënkupton punët e shtëpisë me fshi edhe me gatu. Edhe ato janë një aktivitet fizik, po ndoshta janë aktivitet fizik. Patjetër para përgatitje, për me dalë në palestrë ose ndonjë aktivitet fizik. Janë aktivitet fizik, shumë mirë që e bojnë të paktën ato, po prapo i kthejmë nuk është mjaftueshme. Ai është starteri veç. Po, nuk është mjaftueshme për me ata që po kthejmë edhe një herë me mirëmbajtje shëndetin dhe me ndihmë shëndetit në parandalim të sëmundjeve të ndryshme. E dim që jemi në një periudhë kohore tash sa vite që jemi duke pas çrregullime probleme jo vetëm në Kosovë, ndoshta shumë pak flasim për depresionin, shumë pak flasim për problemet mendore, është një temë që po diskutohet qoftë në shoqëri të ndryshme, qoftë në debate televizive që fatkesisht na politikë që ne kena primare. Gjithandej diskutohet se sa është e rëndësishme momentalisht me folë sa më shumë për shëndetin mendor. Po. Se si na kërka. Po. Edhe në fakt është e vërtet, jo vetëm në Kosovë, po flasim për krejt botën, ndoshta edhe pasojat e Covidit dhe zhvillimet e hapshme të teknologjisë shumë çka kanë mundsuar që ne të përballemi tani me këtë gjendje që jemi duke u përball. Patjetër, shëndeti mendor mendoj që kështu është hala në pikën 0, nuk kemi mbrisë si shoqëni me diskutu. Fillimisht me diskutu në familje tona, kur të hajmë drejt, kur të pimë kafe me dikon, po me diskutu për perspektivës që të gjithë nam jemi të prekur në një formë ose tjetër, sepse jetojmë në një vend që ka probleme të ndryshme sociale e ekonomike, jetojmë në një vend që energjia negative është shumë e promovuar fatkeqësisht, dhe në një vend që ndoshta dhe sjelljet e dhunshme janë kështu të parat para vlerave të mira dhe pozitive të cilat mundemi me i pa në shoqëri. Çka do thotë kjo është se shëndeti mendor nëse kemi ishdesht me mësu diçka prej pandemisë COVID-19, është që në momentin që izolohemi në shtëpi, nuk kemi lëvizje, nuk kemi qasje në shoqëri, nuk kemi qasje në ndonjë aktivitet fizik, pa tjetër që ka me ndiku në shëndetin tonë, jo vetëm fizik, po dhe ato mendor ndoshta shumë a shumë. Sidomos në kohën e pandemisë, ka qenë shumë mirë që ka arë në vëmendje diskutimi i shëndetit mendor, ku janë hap disa linje të cilat kanë qenë të gatshme në dispozicion për qytetarë të ndryshëm, por na duhet me bo punën tjetër. Na si shoqëni duhet me fillu dhe me diskutu. Na duhet me dalë me bo aktivitet fizik, sepse kemi nevoj për shëndetin mendor. Jo vetëm për muskuj dhe nyjet të cilat duhet me zhvillu, por sepse në momentin që bojmë aktivitet fizik, socializohemi me dikon tjetër, pra sidomos moshat të cilat janë ma të shtyme, ndoshta 50 plus,
ku le themi nuk kanë ndoshta shoqëri, nuk kanë aktivitet të punës. Apo siç e tha edhe më herët në fillim të intervistës, ata dalin në pension dhe mendojnë që aty përfundoi jeta e tyre. Po, pra unë jam nis prej shembullit të nënës tem, edhe po nisam prap prej shembullit personal, secili prej neve mund të analizoj. Ideja është që socializimi të gjithë neve na ndihmon, na ndihmon me u ndihmë të lumtur, na ndihmon me promovu, me në fakt me zhvillu hormone të mira në trup, të cilat pastaj ndikojnë në cilësinë e jetës që e kemi. Pse pra kjo është e rëndësishme është që shëndeti mendor ndikohet edhe prej aktivitetit fizik, ose aktiviteti fizik ndikon në përmirësimin e shëndetit mendor. Pa tjetër që kjo është vetëm një element, pra një komponente asaj të punës që ne duhemi me bo për me ndimu shëndetit ton, po që aktiviteti fizik duhet pa tjetër me pas rolle dhe rëndësi të madhe. Njëjtë edhe këtu, nëse flasim në aspekt të televizionit juaj, si punëtor, pra ideja është me diskutu, me promovu, që ka mundet me u bo, si kolektiv që me pas aktivitet fizik, sepse nëse po flasim për kameramane dhe jam të i shiku disa, është një punë e vështirë, ndoshta pozicioni i shpinës mundet me qeni keq, pra ideja është që aktiviteti fizik nuk duhet me unëm vlerësu, sepse se cili prej neve, varsish prej sektorit punës nëse jemi të punësum, po edhe ata të cilët nuk janë të punësum, duhet me pas qasje në aktivitet fizik, dhe kur po flasë për qasje, pra ato që ofrohet nga shteti, diçka që është papagez, diçka që është për të gjithë. Lidhë që ato kamera dhe shkoni ushtroni, ose shkum të gjithë. Bardha, faleminderit shumë për gjitha këshillat. Faleminderit shumë. Dhe besoj që të takohemi përsëri. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi.